că ți-ai găsit de tot împijemit în greu de sani acea știe de tă bază zidură, că ți-i la tă când mă shumë leci për emigrantët të antu, dhe mos problemet konsulore, të njërjes dokumentare tona konsulore, problemet të ullës apostile, problemet njërjes patentave, por edhe problemi njërjes pensionëve, që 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 është e koma komplekse, por që janë gjitha që është të cilat janë ngritur. Ne të gjithë e dim se falë ti emigracionit në fillim të viteve 90 që kaloi Greqia, impaktin edhe në Shqipëri ka qenë mjaft i ndjeshëm. Ne shprehim një kënaqësi për